Мислех няма да Ухтова сот под две бенарсвие. Хонако райсис филоен видит дюмия и изведени. Че ни инициативе имя, ожно прочтите, а и уи. Едно тава професионалист райсис е кюрезоен дерура. Е мбарува медицинен парк, gjithë cilën e pranoi dhe bashkia. Por që me forcat tona, me forcat e gjithëve neve, jo vetëm mia, por e gjithëve neve, të bëjmë diçka të bukur dhe ndonjë. Rajca historikisht ka treguar vlera në folklor, në art, në kulturë, në dokë dhe zakone, që ndjerën e ka të shumur barëta. Ashtu kërkojmë neve të i qojmë më tutje me juve për brezat që do vinë. Edicioni dytë që në vitit 2023, gjithë cilën në mbështetje dhe bashkia, kjo që janë e mirë pozitive, por e pan të arsysh në të gjithë, duke biseduar një rejtik në rëzit në grupë, e pan të arsysh që Konaku Rajcës do të mëndë një grupë ligjore. Sepse, Konaku Rajcës ka një bagaj të pasu për këmi burimor tradicional. Deri di për di është shudizuar duke marë grupin, duke quar në Losane, në festivale ndryshme, me një logo të thjesht ansambl kjo e ansambl laj, gjo të cilën nuk eksiston në asëlloj ansambl në Prejnësë. Shkruve në shkarfa e thotë ansambl kjo, ansambl skapë. Ansambli Domozdova, ansambli Skap, nuk shohim gjithmonë. Edhe e pam, duke biseduar të gjithë bashkë, e pam që të bëshe ligjore të Konaku Rajcës. Të gjithë bashkë. Bëm letrat, për fatë mirë, ne kemi dhe të sëndorë. Konaku Rajcës u miratua shoqata kulturore artistike burimore Konaku Rajcës. Edhe Rajca mori stacionin e shoqatës, si shtash. Duke patur gjithë këtë bujim të masë, këtë potencial të kulturore. Kjo është një krajësi, më thënë dhe ne e bëmë këto vetëm për një qëka tjetë, sepse dasmat tona në krajë stacionale po bojnë në për lokale. Edhe nuk pëshojmë të brezat që vinë, të rinje që po vinë, të fmit tanë, të shojmë këta fmit, të shojmë një traditë. Dhe kjo është fatkesi, më thënë dhe dakor kam, për lokalin për të shkuar në lokal të gëzime e lokalet tjerë nuk ka problem, por të shpijet dhe bërë dhe të rëmë muzikë, sepse aty shojnë të vajzën si këndohet, si për cejtë, apo të shumë atë e një për bënaqë, kjo nuk po egziston më. Edhe në dërësit e tyru, që ne duhet përmën nga të fanë, duhet të fanë dërëj në përgjësi grupin, për të punë e bërë për një venjimi që nga. Në këtë dorë të bërë, e shumë më shumë në këtë dorë, në gjithë, në tabi dhe të bërë, të gjitha, të më pas në e shumë e këtë dorë të tjerë të parë, që kam bërë maksimumi për dorë të shkajtë të bërë, kërë e dorë të shkajtë të bërë. Do të falenderoj edhe ata që kanë qënë ka vëndë njësë të tyre në dy edicionet që kemi kaluar, por në pa mosisë, sepse statuti nuk i pranon ata që sionë në Rajca, e pranon me 4 breza tjetë, në Australi tjetohet tjetë në originë në Rajca, e pranon të mosje në Rajca, të vikë tu, nuk e pranon. Kështu është ligjë, kështu të ligjë tu. Kjo është tishka që ne duke ta, e një duke ta qatë sërë. Ka që kisha, edhe sot Rajca zonë statusin, të që e duke, nga gjukata. Edhe smundet njëri më të marri valet dhe këngë të Rajcës dhe të shkoj diku dhe të thotë zotni, unë jam Rajca, nuk është ai Rajca, jemi ne Rajca. Jeni ju Rajca, jeni gjithë jeni këtu. Sukcese, vetëm se në duhet pak të mund, sepse mosha procesimi nga ne të bëtë vetë. Koreografi i Konaku Rajcës është Vesna Garaj. Por, te kemi më të shumë, ju të gjithë valtarë profesionistë,
Rajsa ka muzikant, shumë të mirë. Ka këntar për nako shumë të mirë. Ka dhe zonja të moshare të ndryshme që këndojë shumë. Por duhet që i penjim, sepse edhe moshare këtyre të vinë duke... Ka duhet të vinë dhe brezat të rinjë. Brezat të nesë pëse ju dhe të rinjë. Këto kisha u përthon ju. Falendeti këni arru. Tani, gjithar dhe thote këtë buriku. Edhe këtë buriku dhe e buriku. Kërë falenderuar për pjesë marrë. Për neve është një qenë shumë e mirë që buar statusit Shoqata Kulturore Artistike Kolakoj Rajs. Për këte do të thomë se ka jo vetëm në ty, ka e keni kontribuar dhe ju e të gjithë me ne. Edhe bashkëve ta se dikush më të këshu amër se ka një shoqatë. Shoqatat ben me vendim të gjukatës edhe nuk lëviz më kjo. Dojë atë të tomë një qka. Në valën e rajzës, se të valë e rajzës, më valë e rajzës ka 7 ojtë e rëpitë, për cilë valë është, se ka në mërti valën. Si shkënon në ajtë që të ati dhe mërë, do një reve në muzeqeja, do një këta, edhe valën ka në mërti. Shumë të gneve, si do mos edhe zonat për rrëtë, duke e jo më valën e rajzës, si rritë bilkes, se këto dane, pike, lirike, dinamike, të gëzuar, ne jemi në ato valët të dinamike, si që ka për Shkupia, ne, Kuksit, dhe një pisë, tërpojit, pa e ka lirike. Ta që në këto valët, shumë njërës të ove valën e Rajsës. Po dikush të ove valën e Librajit, po Librajit s'ka valët, po dhe valët e Rajsës dhe të Librajit. Ne bashkë me këto dhe bashkë me ju, kushtë që t'i vejmë, do të t'i vejmë preksa. Në qovë saj ka të drejtë vejmë një valë, jo koncert, komplet, një valë kushtë të dojmë t'a vejmë, t'a vejmë e mërtim që e kujto është një valë. Oshte Razës, oshte Librash, apo oshte Pogradesit. Dhe qarë valë është? Dhe pa të kjovët, sa është burimi, do më dhe konagu i Razës, këtu është dhe foknori brenda. Si në përmjet burimit, ne të kumpullojnë valet ato që këtë qërë. Ta shi, shumë njerës për shumë thonë që hamë se i dimë to, si dimë, i lafos më thamë dhe me qipë dhe me këta shokë dhe me ta, valet e kanë lafet e tyre, edhe valja si shpret kega, fret dhe valja. Fretën vetë vete se për shumë në qo se bën një, teatri, operet e baletit, që bërë balet. A i fletë në përmjet mimikës të lëvizëve. Për të si edhe krejna, edhe valet, duham që ti mamë këto valet, si qovë. Ka që ki qovë? Ju falem dërojtë për varmet, falem dërojtë dhe sarës edhe këtë këtër bëshu, edhe veç ati të hajtë, me nekët. Ja, me jam dërëdorit. Një urime të gjithë, arritja me madhe, edhe ne diskutuam e në ngusht që ta kemi parë, ligjërimi. Sepse në bastë në ligjëmëris që ka një shoqat ose një ashtu, ligjërohet edhe aktivitetit. Edhe në përfajsohemi me këtë ligjërim që morëm sot, këtë status që në... Sinqerisht më falë në rëtë gjithve, të mashurët, dhe stami si koreograf dhe si tep aktiv, zonjat e nërgura, por atë që duhet kemi së themi të integromi, e jo të integromi vetëm në breda Shqipëris, për të integromi jashtë kubive të Shqipëris, neve duhet kemi vazhdimësi në kësa i vlerë kulturore. Urime, zurë dhe të qofshit palodur. Dhe gjithë të rinjë! Unë vetëm një falenderim dhe qanë kam njërë për të gjithë zonën e Rajsës, që jo jam dhe vetë pjesë e ndjejë, se kë jam bipe Rajsë. Falenderoj Destanin dhe tretorin
e të gjithë ju balltar të mrekullueshëm që na keni bërë, na keni krijuar edhe një herë atë ndjesinë për fshatin, për traditat, për dokët, për të gjitha. Unë vetëm një falënderim kam, do kontriboj sa të kemi mundësi që të ruajmë dhe të çojmë sa më parë. Duhet të vetëm të kemi të lind të trashëgojmë dhe ato një ndjesi më të shumë me dy kulturë do. Kaq nuk di shumë të flas. Unë falenderoj njerë për konatën e racës dhe që keni kontribuar shumë për para një që keni jemi sot të tuar si antarë. Edhe mua më vëjmë mirë dhe unë dhe jemi një nga njëzë që unë dhe japë ndihmë për këtë punë nga gjitha anët kësaj shoqate dhe komunitetit të racës. Jo, jo, dakord jo me dhe, flas me këtë tjetër të minë. Neve kemi kostumin e gavet bukuria radhë që ka qënë që kërë me gjithra me Selo Bogdani që ka parë në Zvicër. Kostumën e grave, e kam parë unë në Prizren, gjype, kam qenë në muze, e kam parë dhe e kishte pajër me në fundë, pëse nuk e dini ku ashtë, ashtë të ndryhjë ku ashtë kjo gjype, po, në Prizren vetu, tani neve duhet kapit të gjera, i qojmë, i arshivojmë, edhe pastaj të arritërë në radhë, që të përsia, të pretoria, të partizanati, dhe i vevunin e valdja e rajqës, nuk i vetëm asë preja, asë një prajqët, Asë gjithë, ta kisha unë, në nësë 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 që të mjërë. Po të falë në nërëroj shumë për zëmërësishë në verë pjesë. Të kësaj dite e kaj shtë bubur, jo për ju sa e një këtë bubur që të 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 për të alën brezave në vazhdim, sepse ju jeni të gjithë në artë në njërë përdiqme. Ju gjithë këndonit, gjithë zonit, gjithë kërcenit. Por nuk jetuat pra të shfar bëjë, jetuat pra të shfar do lënë. Dhe moja ti, lartu mojo ti, gjëllisi, o, i ta dhe moja. Oh, yeah.
Thank you.
kemi të zonë sot. Ketër, ketër. Ne s'kemi qarë. E se të vishare! Jo fika! Thank you.
Shpirtin e më kiti kurmoj, më kiti përvelu. Ma che
shmimë gjithë.